Amuna când doni diç kasa, e diçe keni pasur pasionin po... tuaj. Jesh për ta mbyllur dhe për ta pasur një kujtim, sepse zëri juaj edhe shumë pompoz, nuk e di se si mund të. Po, kam patur zë patent, por ata më kritikonin se nxitohesha në sepse i pashkolluar në lëmin e muzikës, ka ritmin caktuar. Po, nuk ka problem, nuk do t'i vlerësojmë. Thjesht ta kemi një kujtim tuaj që e keni theksuar në libër dhe unë gjeta një spunto për t'ia u marr një kujtim të tillë. Bregu detit një vajzë me nduar, flokët era letja për këvern. Etja. Etja, ishte shumë kënaqësi, zoti Avari, t'ju kisha në front line, besoj do t'ju mbetet dhe jo një kujtim shumë i këndshëm një intervistë të tillë. Faleminderit shumë që ishit. Shumë faleminderit, jam i nderuar që më intervistove, është intervista më e bukur, po e them shumë, përveç dy tjerave, është më e bukur, ndoshta është qershia mbi tort. Falenderoj shumë.